Gaza jemi futur në një logjik lufte ku Izraeli pas sulmit të datës 7 tetor, gati një vit përpara kërkon që të ridimensionoj raportet edhe atë perceptueshmërinë e sigurisë së tij në lindjen e mesme. Dhe ky është, domethënë, thelbi i strategjisë ushtarake të hebrejve. Gjithsesi ne kemi parë edhe një sulm që erdhi nga Huthi drejt Izraelit. Po me misile, po distanca gjeografike është gjithmonë më e largët. E kemi thënë, ekziston një front jo shtetror, aktorësh jo shtetror, siç janë Hezbollah, Hamas, Xhihadi Islamik dhe Houthi, të sponsorizuara nga Irani, të cilat kanë qenë operacionale në nivele transnacional dhe përgjatë luftës në Gaza patëm sulme sporadike nga anë e tyre, po ushtarakisht Izraeli e ka dominuar dinamikën e konfliktit, edhe goditja që i dha Hezbollahut ishte një goditje e niveli dhe goditi mund zemër, edhe ishte edhe me një efekt madh psikologjik. E kuptojmë. Kemi tre organizata tashmi, Hamas, Huthi dhe Hezbollah, të treja që e tham lidhen me Iranin, ndërkohë që kemi aktorë të tjerë, shtetet të tjera, pra Egjipti, Emiratet Bashkuara Arabe, Arabia Saudite dhe vendet të tjera, që duket se indirekt janë të interesuara për shkatrimin e këtyre organizatave të mbështetura nga Irani. Pasi Irani, pas, dhe me thënë, rëzimit pushtetit Saddam Husseinit, ndërtimit e një loj vakumi geografik, u mundua që të shtrinte influencen nivele geopolitike dhe madje të rezikonte ose të ndonte shumë regjime të cilat nuk ishin miqësor me të në lindjen e mesme, dhe këtë e ka realizuar në përmjet aktivizmit ushtarak dhe ideologjik të këtyre organizatave, dhe situata në lindjen e mesme nuk është më e 60 ose 50 viteve përpara, dhe këto shtete cilat kërkojnë një lloj strukture paqe nëpërmjet ekulibrave ose marrëveshjes si ato e Abrahamsit që stabilizojnë në terma juridik ekonomik marrëdhëniet ndërmjet këtyre shteteve, kërkojnë daljen nga skena, nga lindje mesme e Iranit. Jo, e këtyre organizatave, pasi Irani është një problem më i sofistikuar, sepse është problemi i regjimit brendshëm iranian, se si do të evoluojë. Po, nëse i pret krahët, po patjetër, do të detyrohen që do të detyrohen që të kalojnë të adoptojnë trajta më të buta të të bërit politik dhe diplomaci, por kështu largimi nga skena ose adoptimi i krijon një premis paqe më të mirë në lindjen e mesme, dhe këta aktorë shtetëror, të cilët kanë luajtur dhe rolin e mediatorit për herë të parë, që është një risi në marrëdhënien ndërkombëtare në lindjen e mesme, pra Egjipti, Katari dhe vende të tjera luajnë rolin e mediatorit ndërmjet Izraelit, edhe domethënë Hamasit ose popullsive, domethënë grupacioneve të tjera arabe, shiite ose sunite, pra kërkojnë daljen nga skena të këtyre aktorëve jo shtetëror që janë edhe strumullari i radikalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Izraelit edhe Hamasit, çështja palestineze, por që janë rrezikuar, janë tunduar era herës edhe nga këto struktura jo shtetërore, të cilat shikoni se si e kanë transformuar ose ka tandisur, si themi, në Libanin, nga një vend i lulzuar dikur, mendoj një lloj Zvicre, në atë pjesë të lindjes mesme, është bërë një teatër i përplasjeve rajonale, por edhe era herës të një trajtër globale, madje ka reduktuar, ka provokuar inekzistencën e funksionalitetit institucione shtetërore. Pra, thënë kjo, kuptohet që përplasja atje do të vazhdoj edhe për një kohë, deri në adopsimin edhe të Hezbollah dhe Huthi, kuptohet që ata kanë edhe një përballje të drejtë për drejtë që janë sulmuar vazhdimisht nga Shtetet e Bashkuara, nga Franca, nga Britania për shkak të hapave që kanë marrë. Është natyra e konflikteve konvencionale rajonal të epokës sonë. Shikojmë luftën Rusi-Ukrainë, shkoi tashmë më shumë se 2 vjet e gjysmë, dhe po të mendojmë që vetë luftë e parë botërore zgjati pak më pak se 5 vite, dhe kjo po shkon një vit, domethënë konflikti ndërmjet Izraelit, Hamasit dhe Hezbollahut. Pra është natyra e luftrave konvencionale të një karakteri rajonal që kanë në substancë atë që quhet sfida ekzistenciale ose një natyrë të një shtet formimi, siç është rasti i Rusisë. Domethënë një shtet formim, po quhet një dhënie trajtë dhe form të një entiteti shtetëror siç është Rusia, dhe meqense ka aktorë të tjerë që janë aktorë në botën e teknologjive globale që interferojnë, dhe interferimi ndihma ushtarake është në kohë reale, atëherë do transformojnë konflikte komplekse me një kozgjatje
të konsiderueshme. Kjo është tipologjia e luftrave konvencionale rajonale të epokës sonë. Por nga ana strategjike, edhe Shteteve të Bashkuara dhe vendeve në lindjen e mesme u intereson një luftë që do të dobësonte këta aktorë të tjerë dhe praktikisht do të siguronte një paqe për një kohë të caktuar në lindjen e mesme. Po patjetër, po ndër. Shtetet e Bashkuara merren me Kinën pastaj. Kanë vetëm një problem. Po, shiko, problemi i Kinës është shumë afatgjatë se do të kërkojë procese siç funksionon diplomacia kineze dhe është një natyrë tjetër, natyrë filozofike. Problemet SBA, aty flitet për filozofinë e Mirfield, marrëdhënie ndërkombëtare, po ju intereson nxjerrja nga skena dhe ndërtoi një ekuilibër, gjithmonë ndërtojnë mbi balancat, ekuilibrat e paqes, dhe këto ekuilibra vazhdojnë deri në një kohë caktuar kur del një aktor shtetror që thyen ekuilibrin dhe fillojnë tensionimet ose ajo që quhet një lloj çrregullimi rajonal ose global, dhe kjo është dialektike e marrëdhënieve ndërkombëtare. Problemet e Hamasit dhe Hezbollahut, e kam thënë edhe tek ju, nuk kanë dimensionin e krizës Rusi-Ukrainë, ato janë rajonale kontinentale, Rusi-Ukrainë është bilaterale, rajonale kontinentale, edhe globale është një që është lidhet, kjo ndërlidhet me natyrën e shteteve në lindjen e mesme, në pjesë të Azisë, kurse ajo ndërlidhet me natyrën e shteteve në veritë e Evropës, por me sigurinë e Evropë, edhe pastaj quhet me tërësinë e konceptit që quhet jugu global, që nga Amerika Latine në lindjen e mesme deri në Afrikë, por ka dhe një impakt në marrëdhëniet aziatike ku përfshihet Kina, Japonia dhe India. Prandaj është një krizë e një natyre globale. Dhe duhet shikojmë një gjë. Izraela masë, më kujtua një sondazh që lexova në një gazetë Arec, 94% e popullsisë izraelite ka krijuar perceptimin që janë, domethënë, të anatemuar, të padashur ose të agresuar. Pra, ka një lloj mosdashje dhe kjo quhet frika ekzistenciale, 93% e palestinezëve. Pra shikojmë edhe se si funksionojnë të dyja shoqëritë e të dyja vendeve. Kurse rasti i Rusi-Ukrainë është një natyrë tjetër, është e lidhur me atë që quhet stabilitetin psikologjik të popullsisë ruse, edhe vazhdimin e motivacionit të popullsisë dhe ushtrisë ukrainase. Nëse ato raketa ju lejohet të përdoren brenda territorit rus, ju e that, efekti psikologjik, pra janë dy gjendje të ndryshme, gjithashtu të gjeopolitike, domethënë marrëdhënie ndërshtrëtore, po dy gjendje ndryshme edhe psikologjike për sa i përket shoqërisë. Historik, patjetër historike, ajo është zanafilla piknisja e krizave aktuale. Falenderoj shumë. Kënaqësi. Përshëndetje. Këputem për një hapësirë publicitare.